mirë kthyrësisht në studio, do flasim për një event apo aktivitet që do të mbahet nesër, ku atë bëjmë me koalicionin K10, ku më 28 mars do të organizojë diskutimin e hapur me temën planifikimi familjar. Detajet e tjera kam Kaltrina Fezullahun, eksperte e komunikimit në koalicionin K10, për të na treguar më shumë detaje për këtë aktivitet. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe Kaltrina. Mirë se gjeta. Faleminderit. Je mirë se ardhur. Do doja të di që a jeni gati për nesër, bëhet fjalë për një temë të rëndësishme dhe mjaft edukative për planifikimin familjar. Po, vetëm jemi gati, kemi filluar gjithë ato përgatitjet, e kemi ftuar edhe panelistët. Veç po presë më ardhë dhe nesër mja. Mu i me tregu edhe për panelistë po, cilat? Po, do doja të di ndoshta kush do të jetë dhe qëllimi i këtij organizimi. Okej. Okay. Qëllimi i këtij organizimi është normalisht me fol për planifikimin familjar, po kryesisht më së pari kam qenë mysafir Sibel Halimi, që është sociologe. Merita Vuthaj, udhëheqëse e divizionit për shëndetin e nënës dhe fëmijës në Ministrinë e Shëndetësisë, edhe qyçje Rugova Mjeke Familjare. Pra kemi ftu edhe diversitet të panelisteve për shkak se mi thonë që ta opinionet e tyre prej pikpamjeve tyre. Ndërsa arsyeja se pse kemi organizu këtë panel diskutimit është për shkak nevojës të paneli. Për shkak se planifikimi familjar prej se ka fillu si temë është ende pa përfundume, si pas organizatës shëndetësisë. Për shkak se pa marë parasysh mundimeve që i bojmë për me planifiku se si pëdojmë janë njës familjes, për shtatëzanit e planifikume, se prap ka me ndodhë ndë një shtatëzanit e pa planifikume, ose edhe në shëndet rëzikum. Pra ndaj është edhe rëndësishme. Po, përveç diskutimit, a do të ketë ndoshta edhe vizita të tjera në për shkolla, institucione të tila shkollore, se kjo do të mbahet në qendrën studentore, do të po. Në Prishtinë, edhe cilat mosha e keni target për t'i vedisuar? Kryesisht ne kemi moshat e reja ma shumë target për mi vedisu, pra ndaj edhe kemi zgjithë qendrën studentore, pasi që studentat jenë edhe në atë moshën kur dojnë me planifiku, se, apo dojnë me kriju familje, apo karirë, jo, edhe ndoshta dikush edhe ma herë, dikush edhe ma vonë, po ndoshta edhe vendosin, po një shtatëzanie pa dëshiru me mundet edhe mja ndru krejt komplet planet. Andaj është e rëndësishme mu vedisu ata se cilat janë metoda që mujmë i përdorë për më mbrojt edhe normalisht me i planifiku. Me i planifiku familje, gjë që është shumë e rëndësi, po do doja të di nëse keni bërë ndonjë analizën të rem për të parë se si është situata, si është gjendja, sa punohet në këtë drejtim, sa janë të gatshëm edhe gruaja dhe burri të bëjnë një planifikim familjar. Janë të gatshëm, dyant, janë kogja të gatshëm, po edhe pa marë parasysh se janë të gatshëm, ndonjëherë nuk janë edhe mirë të informum. Edhe për shkak se nuk janë mirë të informum, unë të më dalë krejt prej planit. Çka do të më bëjë për mua informu mirë? Prandaj na bëjmë këtë panel, në panel mujmë informu holësisht për metodat që mujmë i përdorë edhe nështa metoda matë përshtashme për ta, se ndodhë që një metodë mundet me funksionu për një familje, ndërsa për familjen tjetër jo. Prandaj e kemi mbajtë edhe ma përpara panele diskutuse, vese e kemi mbajtë 4 me tema ndryshme, ndërsa kemi planifikuj me mbajtë panele edhe në qytete tjera të Kosovës tash mu zgjeru, me pas edhe sa ma shumë shtrirje, edhe të moshat matreja dhe të adoleshenës. Edhe në këto panele të kalume kemi pas e jëmë vedisu edhe adoleshenë, mbase jo veç studentat, po edhe moshave matreja, prej se ndoshta fillon puberteti edhe dhe ata vese interesohen për mendit më shumë, për mendit më shumë. Se përket komunitetëve pakit që janë në vendin tonë, sa e këni shtrirje në atë pjesë ku e dim që Romë, Tashkali dhe Egjiptian që janë më të prekuri sa i përket shtazanive të dëshiruara, të hershme dhe jo planifikimi familjar. Të komunitetet, në po mundohem me në tardhmen, që mi prejkë edhe ma shumë, se normalisht janë ma pak jënë pak ma të lanë në anash për saj përket shtazanive pa dëshirume dhe planifikimit familjar, po gjithësësi komunitetet jënë tash jënë po temë shumë ma shumë e diskutume, jo veç për planifikim familjar, po dhe për qështet tjera, ndoshta dhe për integrim në edukim. Gjithmonë është të punu prej organizatave të ndryshme, po dhe për organizatave që vetë se jënë koalicion, dhe
organizata e gjithsej. Jënë të punu gjithmonë ma shumë për me integru komunitetet në se cilën tem që diskutohet edhe në se cilën... Po, të gjitha mënyra që ata janë pa mënyre rëzik në këtë pikë. Do daj të dinë nëse në për shkolla punohet me aftushëm, a keni bashkëpunime me shkollat, a diskutohen këto tema dhe të tjera? Me shkollat nuk kemi edhe aq bashkëpunim momentalisht, po edhe nuk diskutohet shumë. Janë disa shkolla mbase që i kam pas, edhe me sa po më kujtohet të mua përpara, që i kam pas edhe në fillore mbase aftësi për jetën, po jo dhe sa është e nevojshme. Nështë atë diskutohet pak edhe në biologi, por gjithmonë e temë që kam fillu me qeshe, qka qysh, me hek pak atë tabun. E kanë kaluar do të atë faqe. Ka kalu si hajtë. Kështu që tash vetë jemi vetësu pak më shumë, folëm pak më lehtë këto gjëra, po prapë duhet me vazhdu dhe me heka tabum. Po interesimi i trive është aq i madh dhe më bën shumë gëzuar kjo. Që kam fillu me ndryshu edhe mendësi. Nesër, ku shkat e drejtë jetë pjesë, do thotë saj përket të rinjeve, është të hapur që janë rrasë studentore për gjithë, apo si të tjetë? Është për gjithë, është edhe për mosha matë rritëna, nëse janë të interesumë, është edhe për trinë, pa marë parasysh, kryesisht prej se janë seksualisht aktivë, normalisht mujnë edhe me marë pjesë në panel diskutimit. Edhe mos haroj me cik që paneli i formun prej 10 organizatave mundësohet prej agjensisë së shëndetësisë UNFPA, se ta shte ka ndryshu pak emrit, është Agjencia Kombeve të Bashkuara për Shëndet dhe të Drejtat Riprodukuese. Po, do t'jitë vetëm një ditur, apo do t'vazhdoj edhe ditëve t'i tjera, apo do t'jitë vetëm nesër? Do t'jitë vetëm nesër. Paneli diskutimi do t'jitë nesër nga ora 4:30 në qendrën studentore, nërsa kam mbajtë edhe panele tjera gjatë mujve në vazhdim, se që t'i ka dhe me herët edhe në qytetet e tjera për posë Prishtinës, se fokusin e kemi pas njërë ma shumë edhe në Prishtinë, po kemi më të zhëru edhe në qytetet tjera. Dhe pas diskutimit, ju me siguri do t'i merë një edhe të gjitha pyqët, komentët, sugjerimet që vinë edhe nga vetë pjesë marësit në këtë diskutim. Po, normalisht, diskutimi vëse kam e fillu njerë me prezentim përgjithshëm për planifikimin familjar, qka është, qka nevojitët bazën për medita ta, që masni me nëzitë dhe pyqët për tyre. Po, pasit që prezentohen rënd paneliset, do të vazhdojmë edhe me pyqët, pra në jashtë dhe i hapën, kush do mundët me ardhë, edhe nëse ka në pyqët, lirisht me pyqët pa pas në farë pëngese. Me sigurit do të mësojnë edhe për rezikun që mund t'i silë një mos planifikim familjar. Po, rezikët janë shumë, ta rezikët prej se mundët me qunë një shtatzanit të dështuar, mundët me qunë ose dhe të rezikshme, ndë njëherë mundët me hupjetën edhe nana edhe fmija, nëse vese nuk janë t'informum, mundët mu përhap hivejtësi ma shumë, edhe shumë rëzikët tjera. Do të këtë tema, do të thotë, shumë interesante. Edhe kontrola gjinekologjike nuk është edhe atë aktualit e këni, ju të gjithë shkojmë për qef, do të thotë, gjinekologu. A do tjetë njëra prej temave kjo që do duhet e diskutohen edhe në veçanti, bërja pap testit, moshat e cilat i kanë kaluar, që nga njësëni e tutje që janë të detyruar në fa mënyrë dhe abojnë. Besoj që po, vese kemi edhe mjekën familjare aty, do të preket edhe ajo tem, normalisht gjithmonë edhe prej interesimit të pjesëmarrësve, besoj që duhet me qenë edhe ma i madhë, përshak se nuk janë edhe shumë vedisum, një pap test mundet me ta shpetu jetën. Po, andaj duhet edhe ta bëjmë. Mirë, atër moshat do t'i dedikon të gjithave, të gjitha që janë pra dësët aktej seksualisht, si që thate dhe ju, atër në vete vëtëm të vinë dhe të marrin pjesë. Kërësisht, i fuqi shumë i thrasë dhe adoleshentët, se janë taman këtë pikun e planifikimit. Mirë, Kaltrin, nëse kemi thënë të gjitha, apo kemi haruar ndo një pikë aty të diskutimit? Besoj që nuk kemi haru ndo gjë, përveç se falënderit shumë për ftesën. Falënderit edhe për tjeje, Kaltrina, ne du të takuam e besoj edhe me një rezume apo analizë që du të bënë edhe të gjendjes aktuale në vend. Falënderit shumë edhe njërëm.